Rikthehemi sërish, jemi sërish me yllin e këtij viti të kombëtarës, po ai gjithmonë e thotë që nuk jam unë, po është e gjithë kombëtarja. Jam gjithë. Është e gjithë kombëtarja. Leila te goli me Moldavin, ajo gjuajtja me hark nga distanca që u shpall edhe goli më i bukur i javës nga UEFA, ndërsa goli me Polonin spektakolar gjithashtu i vuri vulën do thoja un fitores dhe i dha Shqipërisë vendin e parë, se ka rëndsi. Pra i vuri vulën fitores, ndërkohë jemi të parët edhe në grup. Ti vet se ne duam të shohim shumë edhe këta anë njerëzore, të të njohim ndryshe nga ato pyetje teknike që të bëhen për intervista sportive. Si i përjeton këto momente? Do me kujtun të zë gjumit, tre zemra fort, natëm të i qetë, sa orë gjumë bë? si ke përjetimet e tua? Po ta them që kur vija me kombëtarën, është shumë vështirë të flesh gjumë, sepse është 8 orë përpara, ku jam unë atje në Kore. Edhe shumë vështirë me flet gjumë edhe koha ishte shumë e shkurtër që ti të rekuperoje gjumin edhe nuk të adaptohesh shumë shpejt sepse të duam kohë. Por të adaptohesh duam maksimumi 15 ditë 20 ditë. Ati për 10 ditë ke tre ndeshje. Kuptoj. Edhe më thon drejt për 10 ditë mund kisha bë 7 orë gjumë. Gjithsej për 10 ditë sepse nuk kisha si fleja se isha me orarin atje edhe nuk kisha gjumë fare. E kuptoj. Edhe normal vështirësi ka pasur, kupton, derisa të adaptohesh çik me ushqimin me këto prap. Por si stash rrotan goli me përjetimet janë fantastike. Kë telefonon të parin kur mbaron të ishte babi familja. Si të presin ata? Sepse ato kanë qenë në mbështetje ime që në femërie. Tanë më kanë jetën mbrapa. Edhe se rrotan gjitha futbolistë vuan si femërie. Edhe kushtet nuk kanë qenë që të me dhe aq komode për të vjetër. Që ne mund të kisha një përkus që kluja. Kohën e parë të lirë që gjen shkon familja në shtëpi, në shkup. Familjen direkt. Cili është pjata e cila është pjata e preferuar nga mami? Pite. Pite. Direkt pite me pite, mish, me mishe, me gjisë, direkt pite. I bën të mira. I bën të mira. Duhet të provosh. Duhet shkojmë, duhet shkojmë në Shkup. Kur shkojmë në Shkup do të marrim telefon. Po gjetëm aty më. Ne ti në fakt je në fund të kontratës tënde me Korena apo jo? Kam edhe një vitun, e? Kontratë atje. Por gjithsesi kam edhe disa oferta të tjera. Po besoj se do lëvizi, sepse kam oferta të mira dhe tash menaxheri po e se mund të na zbulosh në detaj, po nuk lejohet. Po, akoma më thon konkrete kam, po nuk janë në Europë. Në Evropë. Okej. Okay. Na thuaj Spanja apo Italia? Edhe Spanja edhe Franca. Asani për para Spanjës dhe Francës, unë e kam koeficientin 1000 për Spanjën. Po ta shofim, po nëse të ofron Partizani, të rikthesh. Unë kam thonë se para disa ditëve isha edhe me presidentin Demit. Edhe vendi sepse isha dhe kemi kalu bashkë momente shumë të mira kur dolem kampion. Pas 27 vite dolem kampion me Partizanin edhe si më petrati që i thash që unë i di do kthehen te Partizani dhe mbyll karrierën te Partizani. Po 45 vjeç sa mirë. Jo 45 vjeç, jo 45 vjeç, po nuk i di asnjëherë, po për shkakun unë do ta mbyll te Partizani sepse është familja ime e ditë. Që kam kalu momente më të mira që edhe atë ku isha atje. Atë që do. Edhe edhe mirë njohës. Normal. Asan, se jam kurioze, se po flasim për kontrata, pra ti do lësh Koren, klubim duket se të lëshonte për më shumë se 1 milion, nuk më shumë, shumë miliona euro. Më shumë. Më shumë se miliona euro, këto që do të marrin shumë më shumë. Nuk i di shumë këto terma teknik të kontratave tuaja, s'kam se ti di se kur shoh ato milionat e euro mbi fikat. Ashtu nuk i di akoma. Dhe pyetja është, si i menaxhoni ju gjithë këto lekë, që vin kaq vrrushëm për një herë në një moshë kaq të re? Po tash ke edhe për shkak të mirë. Se ke ju nuk ju lejohen klubet, ju nuk ju lejohen pushimet e gjata. Ja e mori. Ashtu mendoni ju, besa. Besa se. Se ne këtej skemi shumë. Argjon. Sa më shumë të kesh, as më shumë argjon. Sa i emocionuar je, se ti lëm çik këto shifra, domethënë se te gocat do kalojmë çik më poshtë Elona, se duhet t'i hargjoj ato lekët që do marri. Por do doja të dija shumë sa i emocionuar je që do luash kundër Spanjës, Italisë, Kroacisë. Së shfare, do vi me fitore ai. Unë emocionuar kam qenë vetëm kur e kam vesh fanelën e kombëtarës. A ka të bëj kjo me emocion tjetër? A ka të bëj kjo me gjithë situatën që ke kaluar në Shkup? Po. Po tani kemi tre kombëtare, a kupton? Vështira shumë, po emocion nuk kam fare, sepse emocioni që ka që më ka dhënë më fanela e kuqe, kombëtare shqiptare.
besoj se s'vjen dhe në emocion tjetër. Po ke frikë? Nuk kam frikë nga askush. Cili portier do doje ti shënoje me gjithë zemër? Do treve. Shumë me hark. Me hark, po pacienti. Ato do e presin. Në tre këndësh, në tre këndësh. Do treve. A është e vështirë e gjithë situata që ndodhi me ndarjen e grupeve për ty apo ti këtë doje? Unë këtë doja, me të drejtë kanë folën edhe me shokët e mi, me gjithë kanë folën sepse atje në Korë si thash është 9 orë përpara edhe flisja edhe thoya dua grup të fortë sepse kemi një kontar shumë të fortë. Si kemi një kontar shumë të fortë. Edhe do doja një grup të fortë që të tregojmë që me të vërtetë nuk kemi rastësi që kemi ardhur këtu me vendin e parë në grup, edhe që tregojmë gjithë që me kontarën shqiptare do të kenë kujdes çdo kontare. Në lojrat e fundit, në ndeshjet e fundit kanë markuar nga 2-3 futbollistë. Po ta. Si do e zgjidhni me këtë çështje në ndeshjet e ardhshme? Kemi kodër atë, por gjithsesi ne e mbillëm vendin e parë, morëm ato çdeshëm, u kualifikuam i vëmë tifozët klum të ranë në bambotës, edhe tani do të vazhdojmë akoma atje se kemi që ti, të vazhdojmë të bëni krenar. Tani të kalim pak në showbiz, Luna, si thua. Unë them të kalim pak në publicitet. Pa. Edhe a keti një këngë të preferuar që do të dëgjoje ta dëgjoje tani? Po kënga që ngjem gjithë futbollistët. Anë më bosh mora fjalë. Oh, super. Edhe ne të përshëndesim ty futbollistët që jo më larg se para disa ditësh në mbrëmje nga Lat FSHF-s u shpallën nderi kombit, edhe le të emocionohemi edhe një herë. Dhe do të sjellim një variant shumë të bukur që Top Media ka zgjedhur për të përshëndetur të gjithë shqiptarët për festat e fundvitit, mora fjalë. Shiko sa i bukur është ky variant. Dëgjojeni, mora fjalë është kënga përshëndetje Kartolina e çdo fundviti që Top Media sjell këtë herë nga Shkurt e Fejzaj, mora fjalë. Është i bukur dhe ky momenti kur bie bilbili dhe ju të gjithë afroheni për tifozat pas sportës, për të përshëndetur ata të parët, familjarët tuaj. Na tregon disa nga këto ndjesi që ne i shohim nga ekrani, po si është Asanti ti përjetosh aty, ti përjetosh aty në fushën e gjelbër. Emocion shumë i madh sepse po të shohësh gjithë tifozat duke kënduar bashkë me ne mora fjalë. Është një emocion shumë i veçantë edhe ne për shkak futemi në fushë vetëm për të fituar ndeshjen që pastaj të festojmë edhe këndojmë mora fjalë. Që këndoni bashkë. Pastaj zvështor është Gjermania, nuk është si përpara, pastaj vazhdon atje. Unë kryzimo tu. Unë kryzimo Berlin. Berlin. Ai ishte, domethënë as pikat ndonjërin nga aty poshtë ku jeni, i dalloni njerëzit që janë në... Po t'jen në... atje para, direkt, në basportës edhe mund t'i njofësh, po t'jen pas të ke shumë tifos, ku dhe shohë. E di, ke fiksuar t'i disa tifos që ju ndjekin kudo, i din me fityra ku që janë ata? Po me emra kështu... Sigurisht me emra jo, du të them që i dalloni, i shini. O është njërë me Skenderbe njërë që vinë ati gjithë më brapa portës rinë ati. Edhe, vinë, ka shumë tifos që e përkrajnë shumë këmëtarën edhe. Sidomos tani, do të vinë akoma shumë, sepse në Gjermani edhe stadiumet janë më të mëdha dhe më shumë tifoz do ketë. Edhe do jemi si në shtëpi tonë sepse tani ty të numërohen 8 ndeshje, 3 gola. Po. 8 ndeshje, 3 gola. Super rezultat. Super. Aha. Për mua është, okay, kam bë golët, po për mua më rëndësi ka qenë kualifikimi. Kualifikimi. Fitoria e ekipit. Edhe kualifikoni dhe vënë parë. Po kështu, sa fanella, sa autografe, sa bluze ke dhënë? Shumë, nuk e di për zotin. Jam i pari që kam dhënë më shumë fanela që kam marrë. Edhe kam shpërndar tifozave. Kush është shoku jot më i mirë në kombëtare? Po gjithë janë shok, po përveç unë e njoh Seferin që dimenon, ne kemi qenë bashkë në kombëtare Maqenisë, ke moshët. Në çfarë atëherë se njoh Seferin edhe mund të them se Seferi është ndër shokët më të mirë që kam. Kush është tuni më i kombëtare? Tuni më i bukur i kombëtare. Po gjithë jemi të bukur. Dhe më që ndalove këtu, më që jeni të bukur. Po Seferi, se i bukur ai. Tani, se edhe Mario Mitaj, sa shkeq. Te kjo pjesa e çunave të kombëtarës. Ky vit ka qenë i suksesshëm edhe sa i përket daljeve të tua, nëpër intervista, ke pasur më shumë vëmendje, ke vajtur në tapete të kuq, në mbrëmje gala, je mirëpritur nga tifozët dhe të gjithë dashamirësit. Megjithatë, kam përshtypjen që gocat që të kërkojnë dhe të pëlqejnë mund të jenë rritur pak në numër. Të shkruajnë në Instagram? Ja rritur gjithë shumë. Të shkruajnë në Instagram? Ja, pa. Cili ka qenë komplimenti më i bukur ose ndoshta më i veçantë që të kanë bërë? Po. E mos e nuk kanë thënë ato sa bukur e bëre këtë golit. Është do të thosë ka mbon nga Maqedonia. Nuk e mbaj mend si ishte, je bukur si një gol Jasir Hasanit duke. Është dhe një që është batuta më super që kam dëgjuar sa i përket golave të tu. Nga largësia që bën Jasir Hasani golin në Tiranë paguaj 15.000 lekë taksi. Kjo ishte më e bukur që kam lexuar. Ka shumë kanë urur gjithë anë mban botës.
gjo shqiptare dhe po, normal janë të lumtur sepse zemra jote përveç se me emocion për kombëtaren si është aktualisht? E mbyllur. E mbyllur që nuk pranon apo e mbyllur se ka një? Ka një. Ka një. Sa super. E përshëndet. Tiranse e kemi? Tiranse. Ah, super. Nga anët tona do. Po Tiranse shpesh. Përshëndesim zemra. Përshëndesim. Shumë fort. Sigurt po na shikon. Ai sigurt po na shikon edhe po na dëgjon se. Po, do të thotë, shefe dëgjojnë gjithë tani, mos e dëgjoj edhe dashura zemrës, nuk shkon. Po më se merret. A është pjesë e showbizit? Jo, nuk është pjesë. Nuk është prezantuese? Ja, nuk është. Këngëtare? Ja. Aktore? Jo, është vajzë thjesht. Po, vajzë thjesht nuk është asgjë. Po mëse se këto tjera janë përbëra, thjeshta janë. Jo, jo person publik, do thjesht. Jo person publik. Çka këshillet jep mami dhe bab? Mami kryesisht për nusën, se nënat janë shumë vastçunave. Po thot, kujdes, shife. Një tash mirë, dier, trer, apo tash tani ti duhesh edhe të bashkëtohesh me ata, se tani duhesh më parë. Për ta njohur më shumë. Më shumë si është familja. Po i kam thonë rri e qese. Do bizjen e dur. E kam zgjedhën e dur. Thank you.